Rikthehemi sërish në studio, kam të ftuar ish deputetin e Partisë Demokratike, zotin Klevis Balliu, për të folur për situatën politike në vend. Klevis, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Faleminderit, përshëndetje. Ditën e sotme ju deklaruat nga foltorja e Selis Blu, pikërisht që kryeministri Rama duhet që të shkarkojë kryebashkiakët, por nuk i shkarkon sepse është i lidhur me ta për afera kriminale, siç i cilësuat. Pse keni dalë në këtë lloj përfundimi dhe pse sipas jush nuk i shkarkon kryeministri Edi Rama? Ai jo vetëm që nuk i shkarkon, por ai po i merr në mbrojtje ata. Nëpërmjet gjithë pushtetit të tij politik, ai po i mbron në gjithë me gjithë kunetërit që janë bërë kryetar të KLP-s, Kunati Mimikodhelit, me vllajën e Gjermenit që e futi në drejtësi. Të gjithë segmentet që ka kapur ai nga drejtësia, ja vënë në dispozicion pikërisht këtyre njerëzve. Dhe jo vetëm kryebashkiakëve të inkriminuar, po dhe bandave të krimit, të cilat sot nuk gjendën asnjë derë të gjykatës, por përkundrazi dhe ata që janë arrestuar më përpara, po i nxjerrin gjykatat. Do më thënë, kjo është, për të arritur në këtë konkluzion, duhet kemi parasysh që ajo çfarë ka ndodhur në Shqipëri nuk ka qenë rastësishme. Ka qenë një plan i mirë menduar i Edi Ramës, bashkëpunimi me krimin, PPP-t, vjedhja e pronës publike, vjedhja e votave, këto nuk kanë qenë rastësi. Kanë qenë një plan, një strategji e Edi Ramës. Për ta që kjo strategji të funksiononte, ati i duheshin krimi organizuar, i duheshin bandit në për qytetet të ndryshme. Dhe prandaj, a i mori, i përdori, dhe ata e përdorën, bëjnë para bashk, në kurriz të qytetarëve shqiptarë, dhe është vetëmja mënyrë kjo se si Edi Rama mund të funksionoj politikisht. Sepse plani ti nuk ka qenë qeverisja e vëndit, ka qenë bajtja e pushtetit për përfitime monetare. Dhe këtë gjë a i arrinë me marveshin që ka me krimin organizuar. Dhe është pikërisht kjo arsyeja pse ai sot i mbron ata. Mos harrojmë, këta kryebashkiak nuk janë rastësi. Këta nuk kanë dalur as nga zgjedhjet, por këta janë emëruar në mënyrë direkte. Ka shumë naiv të cilët dëgjohen në për studio që thonë është çështje personale, por në rast se të del një person, është personale. Ja po themi dy kryebashkiak është personale, por kur të dalin 10 kryebashkiak, atëherë ti vërteton një gjë. Kjo parti krimin e ka kriter, drogën e ka kriter, në rilindje gjysma e shpërndan, gjysma tjetër e pin vetë. Shku është ndarë. A keni emrat të tjerë? Keni emrat të tjerë kryebashkiakësh që po i verifikoni? Njerëzit e inkriminuar në Partinë Socialiste nuk kanë fund. Nuk kanë fund, dhe absolutisht po ka emrat të tjerë. Dhe do dalin emrat të tjerë. Sepse përsëris, krimi nuk është problem për rilindje, por është partner, është kriter, lidhja me bandat e krimit për një person është kriter absolut për të ecur përpara me rilindjen. Dakor, ju pak më herët thanë që është plani i kryeministrit Edi Rama për të lidhur me krimin, për të lidhur me drogën dhe kështu do të rrinte, eksistoj do të rrinte pushtet. A nuk e legjitimoni paksa këtë pushtet që ju e cilësoni të kriminalizuar duke ulur në tryez dhe sa i përket reformës zgjedhore? Tani duhet kemi parasysh çfarë është kjo reformë zgjedhore. Askush nuk thotë që kjo reformë zgjedhore zgjidh problemin e vjedhjes së votës. Ndihmon, por nuk zgjidh problemin. Reforma zgjedhore bëhet për 9 kushtet e Bundestagut. Kushti i parë madje është implementimi i reformës zgjedhore. Pra jo vetëm të bëhet, por dhe duhet implementohet, pra do të thotë duhet kemi zgjedhje. Pra këtu ajo tavolinë është përfaqësia jonë përballë këtyre 9 kushteve, përballë Bundestagut. Ne kemi zgjedhur të paraqesim Partinë Demokratike dhe të përfaqësojmë Partinë Demokratike me ofertë Bylik Bashën përballë Bundestagut. Se me këtë do të përfaqësohet Partia Socialiste përballë Bundestagut, është çështje e Partisë Socialiste ajo. Ato nuk po përfaqësohen përballë nesh. Ato po përfaqësohen përballë Bundestagut. Ato po i thon Bundestagut, ne jemi këta. Pastaj t'ju bëj një pyetje, nëse ishte Damian Gjiknori, kush do të ishte? Ulsi Manja? Në përgjime ishte dhe ai. Sajbir Tahiri? Në përgjime ishte dhe ai. Kishte një deputet që nuk doli, Pierin Dreu? Në përgjime ishte dhe ai. Edi Rama? Në përgjime ishte dhe ai. Ata që s'ishin përgjime, dalin video duke pirë drogë. Ata që s'dalin video duke pirë drogë, dalin që janë dënuar se shpërdanin drogë. Partia Socialiste kjo është, një të pa inkriminuar në atë parti nuk e gjen dot, është shumë e vështirë ta gjesh. Do të thonë këtu nuk bëhet më fjalë. A keni emrat të tjerë të këtyre
të kryebashkiakëve të inkriminuar. Tu çështja është, hajde të gjesh njërin gjithsesh. Kjo është më e vështirë, se për të inkriminuar kanë sa duash këta. Kanë pafund dhe ne do t'i vazhdojmë t'i denoncojmë. T'ju bëj një pyetje, si ka mundësi në Bulqis varfëri ekstreme? Ata qytetarë nuk po gjejnë dot para për të vënë bukë mbi pjata. Kurse kryebashkiaku vjen vën kokainë mbi pjata. Tu ka arritur kulmi. Si mund ta vërtetojmë nga foto që ajo është kokainë? Urdhro, juridikisht nga një foto apo nga një video nuk e vërteton dot që është kokainë. Po as buka s'pihet me humbt. Dakor, po as ujë. Si avokat, avokati mbrojtës të thotë, nuk e vërtetojmë dot nga foto që kjo është kokainë. Mund të jetë thotë diçka krejt tjetër. Ajo substancë është fare lehtë për t'u vërtetuar dhe do të vërtetohet dhe ka pak rëndësi, këto janë domethënë është një çështje as nuk ke pse ta diskutosh. Nuk ka lënd tjetër që pihet me hund. Dakor, nuk ka lënd tjetër që pihet me hund. Po dal në rolin e avokatit. Nëse do të isha unë mbrojtësi i tij, do të thosha me anë të një videoje nuk vërtetohet nëse është lënd narkotike. Por në krahun tjetër. Se thot avokatit? Po sepse nuk e vërteton tani dot. Tani kjo është një çështje e mbyllur. Por dakor, por në krahun tjetër dua të dal në një pikë tjetër. A do të thotë kjo që nëse Partia Demokratike vjen në pushtet, Partia Demokratike e bën taksative testin antidrogës? Ne kemi vite që e kërkojmë të bëjnë testin e drogës. Dhe është kërkuar edhe në këtë parlament, nga zonja Kryemalli, në parlament, të gjithë ramë dakord, dhe Partia Socialiste nuk e votoi. Sepse gjysma e tyre e pin, gjysma tjetër e shpërndan. Dhe nuk e pranuan. Kurse përsa i përket që është apo s'është e substancë, personi i cili u kap nuk doli dhe tha që nuk është kokainë. Tha nuk jam unë aty. Atëherë tani ti lëm bërat e fjalëve. Ky zotria është kapur aty. Duhet të jepte dorëheqjen në mënyrë urgjente. Kryeministri që e ka emëruar aty duhet ta largonte. Këto kryebashkiakët e tjerë, të cilët Edi Rama ka emëruar aty, duhet i kishte larguar se janë të inkriminuar. Po këtu po flasim për një shtet normal ku ke një kryeministër. Në Shqipëri sot nuk kemi në një shtet normal. Në Shqipëri sot kemi një person i cili ka vjedhur pushtetin me bandat, duke vjedhur votat, duke i bërë presion qytetarëve, duke i kërcënuar qytetarët, dhe sot kërkon ta mbaj pushtetin me çdo mjet dhe me çdo mënyrë, pikërisht me këta bandit, pikërisht me këta kriminal, ndërkohë që qytetarët nuk kanë lekë për bukë, ndërkohë që qytetarët janë mes katër rrugëve. Ndërkohë që qytetarëve të cilët janë prekur nga tërmeti nuk i jepet asnjë zgjidhje, ndërkohë që rrogat nuk janë rritur as 0.001 lek në 7 vite, ndërkohë që pensionet nuk janë rritur as edhe 1 lek në 7 vite. Këta njerëz na shtrojnë kokainë nëpër pjata. Këta njerëz na fluturojnë me çartera. Këta njerëz na gjejnë para për të bërë rikonstruksion të ministrive. Miliona euro janë harxuar për fasadat e ministrive dhe të kryeministrisë bashk. Miliona euro harxohen për makinat e shoqërimit të Edi Ramës. Miliona euro harxohen për rojet e Edi Ramës, për udhëtimet e Edi Ramës. Vetëm bashkia Erjon Veliaj, qindra mijëra euro bileta. A thua se është kryetari bashkisë Monte Carlos dhe jo të Tiranës? Dakor. Të gjitha këto fakte që ju i renditët, keni thënë shpeshherë, ose gjithnjë e keni patur si kalbeteje që kërkoni zgjedhje të parakoshme. Ndërkohë, për të patur këto zgjedhje të parakoshme, duhet që Partia Socialiste të bie dakord njëherë që të organizojnë zgjedhje të parakoshme, duhet dhe ndërkombëtarët që të bien dakord ashtu siç është bërë gjithmonë në Shqipëri, Bundestagu që e përmendët ju më parë apo Washingtoni, si do të shkoni drejt zgjedhjeve të parakoshme? Keni një plan politik për të shkuar drejt zgjedhjeve të parakoshme? Zgjedhjet e parakoshme janë të pashmangshme, jo sepse i kërkon Partia Demokratike, por në vërtetë i kërkon ekonomia, i kërkon shoqëria, e kërkon Shqipëria zgjedhjet e parakoshme. Nuk mund të vazhdohet më në këtë mënyrë, për një arsye shumë thjesht. Nuk e kanë më luksin qytetarët shqiptarë që të vazhdojnë dhe të vijnë. Është kaq e thjeshtë. Jam dakord. Tani ka dy rrugë. Bundestagu thotë reformë. Po si do të shkojmë te zgjedhjet e parakoshme? Bundestagu ju thot implementimin e reformës. Që do mos të bijem pre e lërave të fjalës të Edi Ramës. Implementim do thot vënja në zbatim. Pra jo vetëm të bëhet reformë zgjedhore, po të ketë reformë zgjedhore. Dhe zgjedhjet e parakoshme, pikërisht për këtë kusht, janë të pashmangshme në Shqipëri. Për këtë të jeni më së bindur. Dhe jo vetëm që do të ketë zgjedhjet e parakoshme,
por Partia Demokratike është më gatshme se kur sot, jo thjesht për t'i fituar ato, por sot ne jemi gati për të qeverisur, sepse sot ne përbëhemi nga doktor, si Zoti Tritan Sheu, Zoti Halim Kosova, Zoti Bars Pahia, ne kemi intelektual, ne kemi gazetar, ne kemi specialist fushave ndryshme, si inxhinier, si për shembull është Zoti Ekurano Xholli. Ne kemi të gjitha resurset për qeverisur, dhe jemi sot më gati se kur më parë për qeverisur vendin dhe mbi gjitha për ta nxjerr nga kjo hunerë që e ka hedhur Edi Rama Shqipërinë, nga kjo krizë ekonomike që ka shkatruar jetët e qytetarëve shqiptar dhe po detyron rininë shqiptare të largohet nga këtu. Dakord, një plan veprimi i shpejt do të duaj pikrisht për të ndalur këtë hemorragji ikie. Si mendoni se do ta ndalni? Patjetër. Shumë e thjeshtë. Me një program të djathtë të Partisë Demokratike që përfshin uljen e taksave për biznesin e vogël. Shirja urgjente e asaj TVSH-s ndaj biznesit të vogël që i ka marrë frymën atij biznesi. Ulja e taksave çmimit të ujit, e çmimit dritave, investimi në turizëm, siç kemi bërë më përpara, investimi në infrastrukturë, siç kemi bërë më përpara. Dhe i kemi të gjitha mundësitë. Shqipëria sot ka nevojë për një qeveri, për një parti e cila të ketë një frymë perëndimore, një mendësi europiane, e gatshme, një parti e cila di të qeverisë, që ka eksperiencë në qeverisje, dhe ajo parti nuk ka se si të ndryshe Partia Demokratike, ajo e cila ka sjellur liberalizimin e vizave, ajo e cila në 8 vjet ka rritur 5 herë rrogat, ajo e cila në 8 vjet në pushtet ka rritur 3 herë pensionet, ajo e cila në pushtet ka bërë mijëra kilometra rrugë. A ma gjeni dot sot një rrugë të kësaj qeverie? A gjeni dot sot një investim që sjell frute, që sjell të ardhura për qytetarët shqiptar? Sot me këta ju gjeni vetëm shtëpia të shkatruara nga projekte që ende nuk janë vënë. Projekte të famkeqe. Klevit, dakord, por këtë njëta gjëra që thoni ju, tha dhe Zoti Berisha në 2013, por nuk i fitoj dot zgjedhjet. Zona gri, e cila nuk shkon në votime, sa vjen dhe zgjerohet. A jeni të sigurt që kjo depozit e zonës gri të zgjedhësve vjen tek ju? Bëni sondazhe për një gjë të tillë. Sepse kjo e ndryshon sot nëse flasim kahun e zgjedhjeve. Dhe në krahun tjetër, vetë nga Partia Demokratike, është thënë që ata të cilët largohen nga Shqipëria, një numër diku tek 300.000, janë të Partisë Demokratike apo të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Si i keni rekuperuar këto shifra? Janë 560.000 qytetarë të cilët janë larguar. E dyta, ajo zonë gri që u përmendi përbëhet nga intelektual, përbëhet nga gazetar dhe përbëhet nga artist. Gazetarët i keni në protest kundër kësaj qeverie. Artistët i keni në protest kundër kësaj qeverie. Dhe me artistët, Partia Demokratike ka një kontrat për të mbrojtur teatrin së bashku. Me gazetarët kanë dalë publikisht Partia Demokratike në mbështetje tyre, në mbështetjen fjalës lirë, për shkak të ligjit anti-shpifje, që në fakt ai është ligj i cili nuk lejon asnjë të thotë të vërtetën për shpifjet e Edi Ramës. Sepse ai nga mëngjesi deri në darkë vetëm shpif. Se ku i kemi 300.000 vende pune? A nuk është shpifje? A nuk ishte ky po e njëjti njerëz që tha janë hapur negociatat? A nuk ishte shpifje ajo? A nuk është ky njeriu që tha po luftojmë krimin, po luftojmë drogën, ndërkohë që sot çdo javë, çdo ditë ka një vrasje diku nëpër qytetet e Shqipërisë. Bandat kanë marrë pushtetin total, sepse kanë përfaqësuesit e tyre nëpër bashki. Duhet kuptojmë sot Shqipëria është në një moment tetë kritik dhe tetë problematik. Ne sot nuk kemi qeveri, ne sot nuk kemi ministri, ne sot kemi vetëm një grup aktorësh në një shfaqje teatrale, shfaqja njëherë bëhet në Surrel, njëherë bëhet diku tjetër, po titulli është i njëjti. Vjedhim dhe vazhdojmë. Vjedhim dhe vazhdojmë. Vjedhim dhe vazhdojmë. Këta janë një grup aktorësh të cilët kanë marrë qafë Shqipërinë me mashtrimet e tyre, po mbi gjitha me partneritetin e tyre me krimin organizuar. Duke i vjedhur paratë qytetarëve dhe ja japin 2-3 biznesmenëve, miqve të partisë. Atëherë, Partia Demokratike duhet të mjaftohet thjesht duke thënë këto fakte, duke thënë që do t'i çojmë në prokurori, apo ka dhe masa tjera që duhet ndërmarrë? Qytetarët duhet jenë të bindur, ne jo vetëm jemi të gatshëm, po ne kemi fuqin dhe resurset njerëzore dhe politike për të ndërmarrë çdo lloj hapi. Dhe ne dhe jemi të gatshëm të ndërmarrim çdo lloj hapi që do jetë i nevojshëm për të rikthyer demokracinë, zgjedhje të lira dhe ndershme,
siç na e kërkon Europa, siç na e kërkojnë gjithë qytetarët shqiptar, siç ka Shqipëria që e kërkon që në vitin 1990. Kjo që kjo për ne është e padiskutueshme dhe nuk ka absolutisht asnjë kompromis për sa i përket demokracisë dhe për sa i përket zgjedhjeve të tjera dhe të ndershme. Në qoftë se do Edi Rama të dëgjoj, të hapi kraun, të liroj Shqipërinë nga bandat, të largohet, sepse po u largua Rama, largohet krimi, Rama dhe krim janë një, nuk janë të ndara, të hapi kraun, që të heci Shqipëria për para. Në të kundërt, letri aty, po do të marri Shqipëria para, si që nuk ja pret mëndja kur. Dakord, Krye Demokrati Basha tha po të njëjtën gjë kur ishte në çadër, intelektual të shumt, gazetar të shumt, shkuan dhe e përshëndetën, ndërkohë u krye një bisedim 5 orësh në 17 maj në kryesinë e kuvendit, askush nuk e mori vesh se çfarë u bisedua 5 orë me kryeministrin, ndërkohë që sot Basha bën dhe veprime radikale për treguar që unë nuk jam më në marrëveshje me Ramën. Pse duhet ta besojmë? Pyetja ime në fakt është pse nuk duhet ta besoni. A nuk është ky Lulzim Basha që foli për avionët me drogë, të cilët ju nuk i besuat, përdoli fjala e tij? A nuk është Lulzim Basha ai i cili foli për një parlament të inkriminuar, të cilët ju nuk e besuat, përdoli fjala e tij? Dhe ishte ai arkitekti i dekriminalizimit që largoi dhjetra deputetë të inkriminuar të lidhur me botën e errët të krimit me prostitucion, me vrasje, me drogë, dhe ai i shporri ata nga parlamenti, duke qenë në opozitë. Ende jo pa u bërë kryeministër, Lulzim Basha lufton krimin dhe ka suksese të prekshme. Ende pa u bërë kryeministër. A nuk ishte Lulzim Basha i cili foli për kryebashkiakët e inkriminuar? Se besuat. Por doli fjala e tij. Pa pyetja ime është pse mos besoni Lulzim Basha. Teza që ka një marrëveshje Rama Basha është një tezë dhe unë do ju ftoja ju të rinxirrni kronikat tuaja. Është një tezë zira, sa herë është Edi Rama në vështirësi, dalin disa pseudoanalistë që pagohen 10 dollarë për një fjalë në televizor, për ta rifreskuar këtë tezë. Po kjo është tezë e Edi Ramës. Lulzim Basha nuk bën marrëveshje me kriminalin. Lulzim Basha ka marrëveshjen me qytetarët e Unazës, me artistët tek teatri. Lulzim Basha ka marrëveshjen me Shqipërinë, për një Shqipëri të lirë, për një Shqipëri europiane, për një Shqipëri me zgjedhje të lira dhe ndershme. Zoti Balliu, ishte kënaqësi që të kisha në studion e Ora Newsit. Faleminderit ju.